Shikues së dashur, dje ishte përvjetori I 20 I të përditshmes bota sot, për rrugtimin 20 vjeçar të kësaj gazete, në studio kemi të ftuar Idriz Morina, kryeredaktor I gazetes bota sot. Mirëmëngjesit dhe mirëseve. Mirëmëngjesit, ju faleminderit për ftesën edhe juve si televizion publik. Zotri Morina, urime për këtë përvjetur, janë 20 vjet, është një rrugtim I gjatë besoj, e na tregoni fillimisht si ju lindi ideja për publikimin e numrit të parë të gazetës Bota sot. Djet me 26 qeshur, janë bërë 20 vjet, që nga dita e parë daljes në publik të gazetës Bota sot, Ajo e pa botimi për herë të parë në Zvicër, në Gjermani, dhe më përgjithsisht në diasporën shqiptare. Ajo themeluan nga botusi edhe I tanishëm, Gjevdet Mazrekaj, së bashku me një ekip tepër të mirë në atë kohë të mendjen ndoshta më të ndritura që kishte publicistika shqiptare, mediat shqiptare, natyrisht e që ishte një lloj elite e asaj kohë krijuar nëpërmjet gazetës Rilindja, kuptohet, ajo ishte I vetmi organ që dilte deri në atë kohë, dhe bota sot do ta merrte përsi për misionin që të krijonte një alternativë në mediat shqiptare për herë të parë, një medium privat. Kjo do të merrte rëndësi të veçantë për gjithë shqiptarët, kudo që ishin, për shkak se do të kishte mundësi për herë të parë opinioni shqiptar të njihej në mënyrë më të pavarur për gjithë zhvillimet politike, për edhe ato në dinamizmi njësot që të ndodhin në Kosovë. Paralelisht me themelimin e redaksisë në Zvicër, do të themelohet edhe redaksia në Prishtinë, ku në krye të kësaj redaksie do të jetë publicisti minor tek Idrizi, njëri prej ideologëve për themelimin edhe të gazetës Bota sot. Si u vendos që atë ku të pagzoj me emrin Bota sot? Natyrisht në tavolinën e asaj kohe të diskutimeve ishte një numër I madh I varianteve se si të pagzohej, domethënë. Por më në fund u vendos për emrin që e mban që nga fillimi deri sot me logon poshtë që e ka deri më sot me emrin Bota sot si një zgjidhje në cilën do të mund të përfshihen shqiptarët kudo jetonin në botë. Jo ndoshta për shkak se do të ishte një alternativë edhe mirë edhe emri Kosova sot, që sot e mban një medium tjetër, I cili u shqyrtua më në konsiderat, por për shkak se Bota sot në çastin e saj nuk e kishte vetëm fatin e shqiptarëve të Kosovës, por fatin e shqiptarëve në tërsi. Do të thënë shqiptarët çështjen shqiptare në gjithë tërsinë e saj. Bile edhe në Shqipëri, jo vetëm në fatin e shqiptarëve në Trojë themi ashtu kushtimisht të okupuara që mbetën nga viti 1990 me suprimimin e autonomisë. Pra, ishte një alternativë ku do të mund të grumbulloheshin mendimet, idet, dilnin lëvizje alternativa, cilat do të ndimonin çështjen shqiptare. Në asnjë mënyrë do të thonë që të vinin në konsideratë si një lloj alternative kundërshtuese, por në kuptimin e një alternative demokratike, do të thonë si një ndihmëse për gjitha zhvillimet në çështjen shqiptare. Cile ishte roli I medjave, por edhe në veçanti I gazetës tuaj gjatë rezistencës pasqësore në vitet e 90-ta? Po, fokusi kryesor, si e thash më parë, ishte dhe më thonë që shqiptarët të mund të kishin një zë shumë të fuqishëm në gjithë hapsirën e veprimit tëve. Në Kosovë, në Macedoni, në Maltëzi, në Ulqen, por edhe në Shqipëri, ku do më thonë edhe Shqipëria në atë kohë, ende ishte në ndërtimin e demokracisë saj, në fillimet e saj të hershme. Kështu që edhe do të mbarnim pjesë në krijimin e opinionit edhe publicistë shuar nga Shqipëria, si Abdi Valeta, dhe plot të tjere emra cilët sot nuk mund t'i përmendim gjithë, por të cilëve edhe si atë vërën Kosovë jemi mirë njësë për kontributin e tërë tjasë zakonshëm që nësot të kemi 20 vjetë dhe të kemi një perspektiv të qartë të zhvillimit dhe tesis për para. Zotri Morina, gjatë luftës, por edhe me njerë pas përfundimit të luftës u themeluan edhe shumë gazetat e tjera të përdirshme në vendin tonë. Si u gjendet ju në një konkurencë të re mediale? Nuk e përmenda që në fillim, por që nga
ndoshta ditët e para nuk ishin plotësisht fridhënëse në aspektin e një tirajit të madhë dhe në një përfitimi financiar. Por, në brenda një viti, bota sot ishte pa kontestueshëm në media e para, përka tirajit, përka shqitja, përka ndikimi. Njerëzit, sidomos me shqitin diaspor, dilnin dhe e blerin që në orët e parat mëngjesit. Veç mas kënë dollë të gjatë luftës, ku tirajit ishte i jashtë zakonshëm, dikun rrëth 100 mijë copa më brenda ditës shqiteshin. Shqiteshin dhe nuk gjindej në tregun e një diasporës në Gjermani, Zvicër, Francë, Belgjika, Austri, Itali, ku do që shkonte, në Amerikë, edhe në Amerikë kemi pasur të më thonë botimin e edicionin atje. Ndërsa, pas luftës, ishte një hyrje e rrufeshme e botës sot. Me gjithë se kishtë të më thonë media që këshin kryuar, media që shtypar një tradit, në endë ishte filestare, ishte edhe bujku që ma pas luftës do të këri këthejt me emri rilindja, por që ishin kishtë një ashtë konkurencës dhe garës për botën sot. Ne kishim një tiraj dominant për vitet të tëra pas luftës, dikon bëjt 30.000 copa shqitin në ditë, vetëm në Kosovë. Kjo, bëdëm thone, kishte një odheqje të dinamizmit median në Kosovë, botën sot. Po, është mirë shplisni për diasporën dhe për shqitin e saj atje. Si që ndronë sot, gazeta botën sot në diasporë, a e blejnë gazetën atje enda apo jo? Po, në fakt, bota sot vazhdojnë tjetë e përdisqme a vetëme në diaspor, për disa vite doli edhe gazeta Koha Ditore dhe Zëri, ka më te përse një vetë, ndoshta dy që ato të dyja janë byllër, nuk janë më si të përdisqme atje, ne kemi një tregë solid, shumë të mirë, eficient, që vazhdojnë, dhe më thonë, të tërheqë vëmendjen e lexuesit shqiptar atje, me bile me shumë pasion dhe me shumë respekt. Pak të nështu si deklarohen ata, në shkruajnë, kemi një numër të bashkëpunëtorës mjaft të madhë nga diaspora, si kurse nga Kosova, por të cilët janë tetë konsistent dhe afirmativ për neve. Në ditët e sot me gazetat tona po rrezikohen shumë nga portalet e lajmeve. Si po gjendeni ju në një treg të tillë? Në fakt, kjo është dinamizmi cili po i grynë, si të tujsh gjitha medjet i shtypëra në gjithë botën. Pësa për kuriozitet, për shumë, ne kemi dhëna nga njën nga rjetë i shtypjes i shqitjes në diasporë, nga rjetët përëndimore, ku ata vetë, për shumë, befasonë se si, për shumë, ne 2-3 vitet e fundit kishim ngritje për dalim nga krizat e cila përshuaj medja në shtypërë në gjithë përëndimje. Dhe këto statistika janë shumë optimiste, si dhe mos për diaspor. Në Kosovë ndodhen pak rrethana më të ndryshme, zhvillimit edhe për median tonë, dhe sikur se media tjera ka pas një të kurje të tregut medial. Një të kurje cila po shkon në favor të medias online, por edhe ne ato e kemi gjithur vete, ne kemi platformën tonë online, botasot.info, cila ka një shtërirët e jashtë zakonshme, prapër është në mesin e mund të temi në top 10-shën ose në top 5-shën e gjithë medjave shqiptarë online. Cila ka qenë ideologia apo koncepti kësaj gazete para 20 vjetësh dhe a ka ndryshu diqka tash në ditët e sotme? Konceptet themelore besoj se mbesin ato, si thashtë në fillim, qështja shqiptare. Për neve qështja shqiptare dhe për ne shqiptare në përgjithësi nuk është plësisht e zgjidhur. Ne i kishim një qështje të pasgjidhur, shumë delikate qështjën e Kosovës, e cila me sukses u odheqën nga presidenti Rogovas i Lëvizje Politike, më vonë edhe pati edhe luftën në QK-s, dhe si rezultat u kryo shteti Kosovës, Kosovë pavarësua në 2008-ën, por lufta për sovranitet për pavarësi dhe beteja për një mirëqenjë ose për një regullim të ri të botës shqiptare në besojnë se mbedet një platformë politike që ndrushme për shqiptarët. Pavarësisht se politika është si proces integrimi brenda BE-s, apo si që shohin një pjesë tjetër, si proces e integrimit brenda shqiptarë, para integrimit në BE. Cilat janë planet e juaj në të ardhmen për gazetën ato? Ndryshoni diçka? Po, gjithmonë mediat pretendojnë të
për shtatën maratona. Kuptohet, para zgjidhës me lexuesit. Nëse trendi është që pa tjetër media e shtyjë për një ditë vdes, ndoshta ky fat mund të apresë edhe median tonë. Por ne shpresojmë dhe besojmë që endë është largë dita vdekjes së medias së shtypur, kështu që planet ona janë të zhvillimit, të rritjes dhe njëkohësisht të përshtatjes me trendin e mediave online nëpërmjet rrjeteve sociale dhe zhvillimit të më të tjeshëm për të arritur ndikimin dhe për të zgjeruar. A jeni përballur ndonjëherë me akuza gjatë tyre 20 vjetëve se jeni të njanshëm sepse përkrahni një parti politike apo akuzoni një tjetër për qëllime ndryshme? Në fakt, media jonë bota sot që nga fillimi ishte një medium i cili ishte vërteti pavarur në sens, paktën për shkak se nuk financojnë nga jashtë, nuk ndikojnë nga jashtë, nuk ishte ndonjë ndërhyrje nga jashtë absolutisht, nga asnjë parti politike, nga asnjë institucion, kështu që artikulimi i një shmërisë më tepër ka të bëjë me imazhin të cilin janë munduar të na veshin kundërshtarët politik, qoftë për ta pasur nesër tregun tonë mediatik. Kundërshtarët politik thua? Kundërshtarët e koncepteve tona politike, po. Për shkak se si një medium ne përfasonim koncepte politike për e tjerash. Edhe kjo ka bërë që në bota sot gjendet një trysnik të jashtëzakonshme dhe kjo trysnik i ka kushtuar me jetë disa gazetarëve tanë, bashkëpunëtorëve tanë, në rrethonat pas qartë është vërarë dhe gjatë luftës Enver Maloku, që ishte bashkëpunëtori jonë i parë i vërarë, pas sa i u vëra bashkëpunëtori dhe kolegu i Gjemail Mustafa, u vëra gazetari i Bekim Kastradi, u vëra gazetari dhe redaktori Bardo Lajeti, kërcënimet vazhduan, kishte një bombë të kurdisur në redaksinë në qëri në Zvicër, cilës fatë mirësisht i shpëtuan të gjithë për shkak se nuk ishte aktivizuar. Gjitha këto raste fatkeqësisht kanë mbetur të pa zbuluara. Mirë. Për fund, nëse të dëshironi të shtoni edhe diçka tjetër, që mos të përmbyllim po, ne do të bënim që do më thonë kjo mesajët e fundit që o dhamë, se imajë i fundit të mos e gjejmë Kosovën në kërcënime, në presione, si që keni pa raportet me djallë fatkesisht, flasim për një trysni dhe kërcënime të vazhdushme ndaj medjave në Kosovë. Kosova meriton medjat lira, medjat pavarura, dhe ne do të kontribuojmë me mundësi tona maksimalisht që të rritet hapësira veprimit medial për pavarësi mediale dhe që ky vend të ecë përpara. Zotëri Morina, faleminderit shumë që ishe sot prezente në studion tonë. Ju urojmë për të 20 ditore, ju urojmë shumë vitet e tjera. Të ndruar shikues, ndoqit bisedën në studio, do të kemi një shkëputje publicitare, pas rikthehemi me Motor Show.